Shqiptarët nuk i kemi fyër për azjën, dërsa nëse dikë e kemi rrituar, këtë nuk i kemi bërë me qëllim dhe me vedije. Lideri vëmëru dhe pëmënes Nikola Grefski në intervjistën e dhëmë për gazetën ditore Dnevnik, me njerë pas publikimit e platformës e përbashkët të blokut politik shqiptar, reagoj për deklaratën e nëvzat betës, duke thënë sa i është njerin nga antarët e bashkimit demokratik për integrim, i cili në mënyrë pozitive ka vlerësuar punën e ti. A ishte pjesë e qeverisë të cilën në udhëhiqja dhe mund të them se është njëri nga politikanët shqiptar, i cili me fjalët më të larta fliste për mua dhe punën time, jo vetëm në bisedat jo formale, por edhe në seancat e qeverisë që me siguri është shkruar në stenograme. Njërën fjalë që mëse shumë t'je përserit të posa qërishës përsi që mbaroj mandati në qeveri dhe kur u bë kryetar komune, është të se nga unë ka mësuar shumë, dhe sa këtë e thoshtë në kuptimin pozitiv të fjalës dhe më tregon të se këto a kishtë e thënë edhe maqedonazve të kostivarit, e sidomos aktivistëve tanë. Këtë më vonë ma konfirmuan disa nga aktivistët tanë, mandje ka të reguar se qëfar ka mësuar, të mos hyjnë e detaje, por vetëm të them se me siguri beta nga unë asë nuk ka ndëgjuar, asë nuk ka mësuar se sitinë në nëshmoj dhe të ofendoj shqiptarët. Reagimi Grevskit pason pas deklaratës e nëvzat betës të cilin e dha para zjedhjeve në emisionin Klik Plus të televizonit niste një kur tha se fjalimi politik i Gruevskit për Shqiptarët është ofenduaz dhe nënçmuaz dhe se asë një parti politike e kampi Shqiptarë nuk të të koalicionoj me të. Nësë si në bastë analizove, fjalori politik që e ka përdoru në Vëmërho dhe Nikola Gruevskit ka qenë fjalori irituaz, nënçmuaz dhe ofenduaz për Shqiptarët. Të përdori shti një fjalori kundra Shqiptarëve, të përdori shti ikonografin krishtere në të bimit politike për të marrë shtetin, edhe të ofendojsh edhe pjetarët e komunitetet e tjera që nuk janë krishterë. E të bësh koalicion me të? E të bësh koalicion me të, është bën... pak e qudicme. Nuk kam takuar shqiptar që ka thonë në po me Nikola Grojevkin. Kom takuar gjithë shqiptarët dhe më kanë thonë jo qeverisje me Nikola Grojevkin. Në intervjistë, Grujevski shtoj se shpreson se edhe për kundër pak nësisë e qytetareve të gustivarit, bete të të punoj për zgjitën e problemeve dhe realizimin e projekteve, sepsa ta akorkojnë edhe mbështetjen e Macedonasve edhe të Shqiptarve.